të tërhiqesh për atë vendim, si për çështjen e ta themi letër njoftimeve, targave, do të thonë, cili është fuqizimi këto? E ke marrë një vendim, ke thënë nuk tërhiqna, je tërhiq për 10 muaj. Do të thonë kusht, do të thonë në një kusht të fuqizimi. Un s'pesh shasi fuqizim, për kundrazi pesh shasin dobësim, e as më shumë jemi në një situatë kur tash shqetënohet më më kforin pse ata s'po na heqin barrikadat. Në dy, tash nëse flet për çështjen, hajde, s'po du më fol atje për asociacionin Bruxelles anë këne, pse ki nevojë, domethënë kur e ke ditë se këta s'kan ka lojal ose ke pas informacion që do të largohen, do të vendosen barrikada. Pse janë në një pozicion që tash prap do të më prit amerikanët atje më ndërhy ose më naqu atje në Bruxelles që mi liru rrugët edhe më kthyn pozicionin zero. Nuk pa presin jo, në amerikan. Çka kanë duhet? Ata s'po t'lën këfurin. Ne s'po shkojmë përpara me këto veprime. Sikur s'po t'lën më sikur targa do të zbatoheshin ose nga ky mos zbatim ne të përfitonim diçka, domethënë ata këtë gjithë këtë zhurmë me bëjmë 2 muaj ose 10 ditë, jo supim, kthehem zero. Po, jo vetë pak. Kthehem zero. Në cilin zero kthehemi? Këto është problemi në rrjedhën logjike narracioni, argumentimi tan. Ti nuk je kon zero, je kon minus 300 gjatë pesë. Vesh një fakt se ti ke pos kriminal, ne me lojalitetit për polic, ke pos shpiuna, në gjykatë, në prokurorinë, që kanë shku në këshillë sigurimi të sërbisë. Bjarë tjerë. E që ke shit, dush për gogla, që ke integru, ke pos bandita, Radoj Qiqit, edhe të Veselinoviqit, edhe të Veselinoviqit, që ti po pute... Që ke livdu para një muje së të shonë, jo, se lavdo, nuk e lavdo, kur se kanë lavdo? Jo, kriministë, thashtë. Ani, ajo është me ta lavdone. Po ajo me formull, vish ajo është me formull kushtetuesës. Jo me koalicion. Në kotin e dytë në shtëpinë e njonit me artia. Kur e bën ta tjerë koka pazar, kur e bën Albini koka, çfarë pazari ka bën? Çfarë pazari ka bën? Parime do të më vlejë sipër parimit e parimi, ha. Cili parim? Me bo koalicion e mi prit 6 orë sa të vinë për Roshkës, prej hotelit atje si ja në Kolashin, a me ta që kushtetuta që ta ka shkru tjerë. Presidentës shtetit që ja kanë bo korunga. Mos, ma kur. A ja kanë bo, jo, presidentës shtetit. Rrje dhe argumentit. A ja kanë bo, as ja kanë bo. Kujnë e ka bo? Shka, kujnë e ka bo forumin? Ja kanë bo Adem Hoxha edhe ai Rumi ja ka bo. A, okej, okay, mirë. Pse ata të cilës janë? Ku janë? Aden. Të dytë janë pavarur, vetë një Adem Hoxha na ka dhënë dorëshë. Deputeto, numrin e telefonit të tij. Ferne. Çka ka, si çka është futur në, si çka është futur në listë? Si çka në kuvent? Po vish ai e kanë përjashtu me atak që ka bë. Po në kuadër të padëgjueshmërisë. Si përfaqësues i Gorane. Gash ti se den Partisë Gorane e kanë përjashtu nga lista serbe. Edhe Romin e kanë hedhur nga lista serbe. Edhe nuk është mo, do thot nuk ka koalicion, as nuk ka minister, as zavens minister, as nuk ka shti koalicion. Gashi, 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 a është në grupi parlamentar. A është në grupin parlamentar të vetëvendosjes. Edhe ju e dini që sështë. A është në grupin parlamentar të vetëvendosjes. Edhe ju e dini që sështë. A ka koalicion me listën sërbe. Kjo ka qenë tem që është diskutuar për pambore për ju. Koalicion me listën sërbe. Kjo është, do dhe të shkret evidente. Absolutisht ka qenë një makinacion... Presidentën me boa? Jo, absolutisht kjo ka qenë... Apo qeverin? Jo, absolutisht ka qenë një makinacion që është ndërtuar gjoja se ky zotëria po rrinë aty, ne përjashtojmë, në fakt ata e ka një ndërlidhje direkte edhe një kapitenat... Po asë ka meritua? Listë sërbe. Ajo që është tjetër. E, po, tash. Makinacionën ndodhin edhe në kongres, kushtre. Po, vetëm. Ape votojnë atë që të letë, atë votojnë. Nuk është standart. Bojnë pazare. Me një standart. Nuk është standart. Jo, bojnë edhe pazare. Bojnë pazare. Bojnë republikanë. Bojnë republikanë, thunë. Në ratonin i lirë. Në stama ligerata sa to e dim. Po, lima më su në zej. Jo, be, standart. Nëse thunë, thunë nuk bëjt pazare. Apo në animoni ju, na ja votojnë anë i projekt leqë. Ata mirë vesh, po. Ani mija, aprofundove. Vjozo, ja Vjozo Osmani, u dosh mu bu presidenti, a kush u dosh si pas teje? Ska rëndësi për mu emni. Ka rëndësi parimi. Nëse ti thu që unë kam një standard. Jo, është çështje tjetër. Nëse thu ti unë e marrë një standard 3, e vendosin një standard 3, që unë nuk bëj pazare politike. Çfarë pazare? Ku e ke vriti që o pazare? Ku e ke vriti që o pazare? A vish presidenti? A ka nëjë tender që o kanë dhunë këta? Për shembull, më thon çore tenderin krenor. Kjo ja ka dhënë votën çore tash 300 milionë euro tender. Zoti Kallzo. Atë moça. Ku është ai tender që ja ka votuar çeverin? Po gash.
Jo, vre, se nuk është e pa denjë me të vërtetës, dhe me pas ka bëhe dhe kjo pazare, edhe kjo të zinë pijari politik, edhe kjo tendenca e vjetër e propagandës, ishë establishmenti mi barazu, që edhe këta janë mashtu si na. Si na e në ta, si sa popull, na e në Amelika, Amelika, një me jebja një vërë, kjo të ta më vjenjë, kjo të ka më tojë la, a ka më pjesë, a ka më pjesë. Kjo loj, që ka po ndohet asha, e lumë du të si shtetonë, kësë. Këtu ku, këtu ku ka qenë gjatë. Këtu ku ki dignitetin. Cilin dignitet? Këtu ki shmimet. Këtu ki infrastrukturët. Këtu ki investimin kapitalin. Këtu ashtë që shfar standardi, këtu ki. Që si bëjshë stupit një para 2 vjetë. Këtu ki akuzë i kem qenë tek, latja. Që si bëjshë stupit një para 2 vjetë. 800 milion. Këtu ki. Që se kem të si akim për rogën 20.000 euro. Që si me qenë dhjetë, a i pikurët të ashtë me. A ke po të punu në e ka në Kosovë, cili po e kapitalit të punë në Kosovë, thuma një, vesh një dhe, vesh një dhuma. 3 metra një ujë e kanë qelë një katun të stokut, e në shku kej qeveria që atë. 3 metra që, gjithë të tila shpi, shqiptove 3 metra një ujë mund me posët vetë. E po ta shë problem ku t'je 53.000 euro për 11.000 euro. Malja një bëkëtë, me malja këtë fërë, se të fërë të gjilata nuk pinu i marë. Jo se këtë të gjilata heqë. Po jo më këtë të pinu i marë. Po t'i pëtakona të gjilata. Që është ashtu e dhjilata, nuk gjithë që e cila nuk din që kanë këtu bon. As nuk e din kërë ka kryt as bishtin. Sakt. Por, shiko, këfori e ka pos në mëndë qështjën e sigurisë në bërshme, ambient në sigur, lirin e levizjes, edhe në mëndë kufit e jashtëm Kosovës. Këfori nuk e ka përmbush mandatin. Dume me thonë hopën, sepse këfori u shku konform se edhe pakti NATO-s është ushtarako politik. U shku konform politikës. Mërini u marveshje, na i krymë dhe të njëra të una. Marveshja u zgjatë, u stër zgjatë, në më në neglizhu. E mos me mëri marveshje, na se krymë dhe të njëra të una. Nuk e ka krymë mandatëve. Më falë, por, në nërko, është kë ju një forë të rejtë, Kosovë, që është përfundove më tash. E cila nuk ka të drejtë, falë. A përfundove. Jo besë se përfundove, a përfundove si e të mgu. Jo besë se spenale shkoro burë. Po, vazhdoj ta, po Matoshi e ka të vetën, po. Po jo të vetën, po faktet po ditëm, nëse do një palavra, po pelo, po, unë s'po frasë, vazhdoj një ju. Jo, jo, po jasë palavra, se Matoshi... Jo, po palavra e në këtu, sepse faktet nuk po e njeni. Kusha palavra, këto që po e thotë Blerimi dhe Krenari. Po, absolutit, qëlin fakt e dhanë dhe i sonë dhe i shtash? U me të më të dhonë, valoj, vishë ti Matoshi me e ki atë mentalitetin e opozitës, atëm? Kosova, në demokrasi, e qka je ka fletë po. Po e kja të mentalitetin, hajde dhe shtrujnë ato asfalt si që ashtu qeverisët. E këta që se kanë shtru, a këta së përdin me qeverisët. Jo, jo, shoki, ka shkolla, ka spitale, ka shqeve, ka shpija pleqve, ka dëmohon infrastruktur tunele, ka rrug, ka gjithë shka. Kejt, shkokëshyre që shumë bu. Shkokëshyre që shumë bu. A e ti me këshyre të e ti. Kejt fasot, shko interesot të projektet e ti Romës, shkokëshyre. Kejt fasot, kejt fasot, korrupcion, mega korrupcion. Oke, ma bën me dje... Ma bën me dje... Zoti Branislav Krsti, që cili është shpesh në studion tonë, është komentator politik, gazetar, se nesër në Zubin Potok do të ketë një protest, edhe protesta pritet të njës dikund mes dit, protesta është tiro nga përfasuesit e listës sërbo, ose nga shefat e...